Vladimir Putin ka shtypur miliona njerëz teksa po shkon drejt Tiranis. Megjithatë, edhe largimi nga pushteti i Vladimir Putin do të sjellë kaosin e vet, një luftë shekspiriane për pushtet, me liderët rajonal që do të duan shkëputjen nga Moska dhe një arsenal bërthamor që mund të rrezikojë të bjerë në duart e gabuara. Tani për tani, pak politikanë dhe ekspertë duan të flasin publikisht për botën pas Putinit, duke qenë shumë të kujdesshëm ndaj perceptimit të ndërhyrjes në politikën e brendshme. Por privatisht, liderët në vendet perëndimore dhe analistët po diskutojnë mbi skenaret që mund të ndodhin kur Putin të largohet në mënyrë të pashmangshme dhe si duhet të reagojnë aleatët e Ukrainës. Unë dua të jemi kujdesshëm dhe të mos spekuloj shumë mbi situatën e brendshme politike në Rusi. Pavarësisht se çfarë mund të tregojnë analizat e ndryshme, mendoj se ajo që duhet të bëjmë ne në NATO është të jemi të përgatitur për të gjithë skenaret e mundshëm dhe të jemi të përgatitur të vazhdojmë të mbështesim Ukrainën, tha sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, kur u pyet se si alianca po përgatitej mbi mundësinë e largimit të Putinit nga posti që mban. Konsensusi i shumicës nuk do të jetë një tranzicion i qetë. Përkundrazi, do të shoqërohet me një mori dilemash që mund të tensionojnë aleatët perëndimor. Sa mund të ndikoj perëndimi në procesin e trashëgimisë? Dhe çfarë duhet të bëj nëse një republikë shkëputet nga Federata Ruse? Çfarë marrëdhënies duhet të vendosen me pasardhësin e Putinit? Ne duhet të lëmë njanë çdo lloj iluzioni se ajo që ndodh më pas është vendosja e demokracisë. Mendoj se Rusinë e pret një periudhë me telashe, thot Laurie Bristow, ish ambasadori Britanisë së Madhe në Rusi në vitet 2016-2020. Tani për tani, Putin gjendet në një pozicion të sigurt. Ai e kontrollon ende aparatin shtetëror dhe ushtria po ekzekuton urdhrat e tij brutale në Ukrainë. Por pushtimi i dështuar i udhëheqësit rus në Ukrainë e ka dobësuar pozicionin e tij në Rusi dhe i ka shtuar pasiguritë se kush do ta pasonte dhe si do të sillej. Për të menaxhuar një vazhdimësi të qëndrueshme kur do vi koha që në mendjen e Putin do të jetë një kohë e zgjedhur prej tij, atëherë kemi nevojë për një shkallë të lartë të konsensusit të elitës. Lufta e ka prishur këtë konsensus. Tani në Kremlin ka një gardë të ethshme për pushtet. Kjo luftë mund të bëhet e përgjakshme sapo të hapet përfundimisht detyra kryesore e Kremlinit, thekson Bristow. Ndërkaq Alexander Vershbow, ish zyrtar i lartë i SBA-s dhe NATO-s, mendon se skenari më i mundshëm është ende një tranzicion i qetë brenda rrethit aktual të njerëzve pranë Putinit. Gjithsesi, ai e pranon se rrëzimi i tiranëve mund të sjellë trazira. Mund të ketë një kaos të brendshëm dhe gjërat bëhen shumë të paparashikueshme në sistemet autoritare dhe diktatoriale personale, shton Vershbow. Bristow i paralajmëron fuqitë perëndimore që të qëndrojnë jashtë përplasjeve të tilla pasardhëse. Rusia ka aktualisht rezervën më të madhe në botë të armëve bërthamore, pra mira bomba bërthamore, ku secila mund të shkaktojë shkatërrim masiv, vdekje dhe trauma në një popullsi. Ky arsenal ka qenë prej kohësh një burim i forcës ruse në skenën botërore dhe pjesë dominuese e imazhit të saj global. Për vite me radhë, mundësia e një sulmi bërthamor nga ana e Kremlinit e ka dominuar imagjinatën e qytetarëve të SBA dhe GJTK. Ndaj, në një periudhë pasigurie në krye të leadershipit, ai arsenal mund të bëhet një simbol i lakmuar i pushtetit. Rusia është vendi më i madh në botë. Ajo shtrihet në 11 zona kohore, nga Kaukazi në Arktik. Ndërsa Putin mund të duket se ka një kontroll despotik mbi të gjithë këtë hapësirë, në fakt ekzistojnë disa republika ruse me lidhje më të dobta me Moskën. Për më tepër, disa prej tyre kanë në krye figura politike ambicioze, dhe një vakum pushteti në një kryeqytet të largët si Moska mund të shihet si një rast ideal që liderët lokal të marrin më shumë pushtet, edhe pse shumica e analistëve besojnë se Federata Ruse do të qëndrojë e bashkuar pavarësisht një betejë të egër për kontrollin e Kremlinit, ata e pranojnë se qeveria ruse ka kohë që i friksohet fragmentimit. Me Putinin jashtë skenës politike, disa zyrtar, veçanërisht në Evropën perëndimore, mund të argumentojnë se ekziston një mundësi për të krijuar një marrëdhënie të re me Moskën. SBA i ofroi Rusisë dikur diçka të tillë në fillim të presidencës së Barack Obama, por marrëdhëniet u përkeqësuan më tej. Edhe Gjermania mbështeti për vite me radh angazhimin e madh ekonomik me Rusinë, por shpalli në shkurt një Zeitenwende, një pikë kthese pas pushtimit të Ukrainës. Tani për tani nuk ka asnjë pasardhës të pritshëm të Putinit, por zyrtarët thonë se ata presin një regjim me një ideologji të ngjashme ose edhe më ekstreme.
Gjithsesi, një ndryshim i madh këtë herë është se Europa tani është më pak e varur ekonomikisht nga Moska, dhe kjo e zbeh nxitjen për të riangazhuar me Moskën. Një sinjal tjetër që mund të kërkojnë liderët perëndimor është nëse pasardhësi i Putinit bashkëpunon me organizatat ndërkombëtare që do të kërkojnë të ndjekin penalisht krimet ruse të luftës në Ukrainë. Një mundësi që natyrisht duket e largët, vetëm një Rusi e vendosur për të bashkëpunuar nuk do të përfaqësonte një kërcënim për Evropën, shprehet ministri i jashtëm çek Jan Lipavski. Megjithatë, pavarësisht nga të gjitha supozimet si një Rusi bashkëpunuese është një skenar i largët, disa zyrtar aktual, por edhe ish zyrtar, i paralajmërojnë qeveritë perëndimore të kombinojnë parandalimin me një përpjekje afatgjatë për të bashkëpunuar me shoqërinë civile ruse.